Do të shkojmë tani me kolegen e Nxi Musaj, e cila ndodhet të pranë banorëve të rrugës 5 Maj. Të përshëndesë Risa, në fakt ndodhem pranë një banori i cili në mënyrë krejt rastësore në kohën që ishte së bashku me protestuesit e tjerë dhe në fakt kishin bllokuar rrugën 5 Maj si pasojë e mos dakordësimit me Bashkinë Tiranë për gjithë kompensimet përkatëse, për shembjen e disa banesave. Zoti Petrit ishte në protestë dhe shtëpia e tij njëkohësisht po shembej. Përshëndetje Zoti Petrit. Përshëndetje. Pra, ishte në mënyrë krejt rastësore? Mu më kanë pru letrën që me datë, mos gaboj me datë 23-22, së më s'kam qenë tu, kam qenë jashtë Shqipërie. Edhe kam ardhë natën për gjithë natën, kam pa letrën me pjallë. Me 26 tanë ato i dërdirume. Me 26 më ka thonë e dërdirume, mi fjallë si që do të letra. Ato i shemë të tani me datë një. Edhe mora letrën, u interesova te bashkia, shkova aplikova bono siraje. Aty pastaj, më tha një komshia ime, duhet të shkosh te bashkia madhe, tha, dërzosh të tha, dhe të kërkën, tha, dokumentet e shtëpis, edhe një qeftikat familjare. I bona të gjithë veprimet, i dërzova të, më kanë dhonë dy fletë, aty, me i fjallë, po ku të shkoj unë, tani, shpia u shem, unë pasuria ime kjo ishte, s'kam vend tjetër ku të shkoj. Për datës 26 i keni hequr mobilin? I kam heq, i kam heq, me thonë drejten, me thonë drejten, 3 ditë kam në 6. Qëra do 3 mujë dorë, me herë, kam kërku për banesë, mi fjallë, nga 5 maj, në Alijas, deri të treshi, ti esh banori 5 maj, e të shkosh me banesë me qëra të treshi, është absurde. Maj pakta, qëraja këtu, është në 300 erë nuk i qenë. Gjetën një banesë, ma tanë, babrojt, mi fjallë, ti nga pasë këshani, a i zëtë një do të 3 mujnë dorë, nga 300.000, 900.000 lekë. Ku t'i gjehu? Ku me gjithë 900.000 lekë, pa punë. Keni 5 ditë që ofini jashtë, jashtë, jashtë. Në kohë dhe temperaturat kanë qënë cikë. Desa dali bolë, kanë shkina me pakë. Kam edhe nipin, edhe gotën e kam të martu me opra shpimi, mi fjallë, kam edhe nipë që në aty, ma keqë më vjenë për nipin, se për vete unë e kam hongë. Një vjeqarë, për atë keni fjallë? Për nipin. Dhe bashkë me të keni fjetur jashtë? Po, nga i keqë që të bëjë. Ku të shkoj? Banesa juaj është shembur sot. Keni që në djeni të kësaj, pas ju ishet në protest pak më parë. Unë, për sot nuk kanë qenë djeni një fare. Unë e dje për në datën 26, me thonë drejten reale. Po të shikosht e barakja, unë si kam dje robot, robot janë akoma aty mërejnë. Unë mund të kënë dje dy divane, të rëgoj me pasërti, dy divane dhe një bufe. E kishtë të përcaktuar diku që do vini në datë 26? Nuk e kishtë. Me fjarë për 26 ishe vendimi aty të letra. Lirojni me 26. Marveshe keni firmosur dje? Unë marveshe nuk kam firmosur, dy letra që kam quke bashkia, me fjarë atë i më tësë. Më kanë thonë për kompensim apo për ndrim. I kam thonë veç dëmërni shpi, du shpi. Ata dhe ta bëjmë të shumë e dhe shumë të bashkia. Nuk kam bëha si veprim tjetër. Pra në momentin e shumë dhe ju i kishe të gjitha objekte të bënda banesës? Po aty mërinë janë, më barën për janë. Komplet aty janë. Bilis të ajo barake, kam gocën 17 vjeqe. Aty ka linda ajo gocë 17 vjeqe. Tu e kam rritë mi fjallë. Edhe përmenimin tim, tu është katastrofë. Tu është katastrofë. Është gjinafë me thonë unë që jam shqiptarë. Është gjinafë. Ma mirë t'hiki, bëndë në shtetës i hujë, se tha me kënë shqiptarë. Se tani shteti shqiptarë për në shkenë me konë. Ju ku keni punuar më herët? Me thonë drejten unë kam punu punë private, kam pas i dyqan poshtë të trejshë visë kompjutrash. E pashë si e mbytën telefonët, dollin telefonët në përdorim edhe, e kam bëllë mi fjallë biznesin tim si punon, jam pa punë atë kërës. Pa punë, e si do t'ja bëni, ku do strehoni, e keni menduar? Më thatë pak minuta më parë që po kërkoni dhe shpi me qëra, ku do i siguroni lekët e qëras? Lekët e qëras, më rofshin krahët e mija, të ketë i mërej vlaj që kam jashtë Shqipërie. Të ndihmon familjarë, të tjerë? Kam vlajnë tim, i smunë është edhe puno, nga mëgjesi dheri në darkë. Po bonus qëraje nga bashkia, nuk jo është ofruar? O motra, kam e do aptë të svare, e gjeta shpinë, po bona dy ditë që kam gjetë shpinë, 300.000 lekë mujë. Edhe i zotë një i do të 900.000 dorë. Nuk kam siguri, thonë.
edhe bosh, pa divane, pa kompletu, 300.000 mujt, 900.000 lek, mi fjallë, për 3 mujt. Pra duhet paguani 3 muaj? Po, 3 mujt. Ju nuk i siguroni, do të? Këtu i herë, jo, vetë me dalë me vjedhë, edhe me vjedhë do shkojmë burkë. Liqi se nuk e kena zakon me vjedhë. Ku ta qoj unë, ku të fleki? Pra, si kam edhe fëmine. Nuk kam më shira ato, për që kena fëmit vegjën e ku me që me fletë fëmija? Hadi këtë gjyshë, hadi këtë gjyshë. A nuk o gjunaf këtë rri për jashtë me sftotit, të është me ftopje kë? Jo e keni qëndruar jashtë gjatë fëmine. Po jashtë, ku të shko? Ka mund pagoj ato 900 euro si dun ato? Për tre mujë, unë nuk kam. Mjapi bashkia, ti pagoj unë. Aje shumë, aje morën shpinë për tashemi, dhe tashemi së belafe. Pakët në asigurojnë shpinë, të asigurojnë lekë. Ku të e fusë kokën unë, ku të shkoj? Me fëmitë unë, ja, i dolu kalamat nga shkolla, ku të shkojnë tani ato? Sa banor jeni në këto shtëpi? Unë, qërë ti ka të familja, janë 5 veta. Veti 5, jetojnë 2 vëmi. Kunetit këj, 2 vëzit. Jetojnë goca, e martu me migjit nikë. Kam të smur ato, ku ti qoj ato unë? Bona afërsisht 10 pjesartë familjes. Me kitë banesë këtë. Ku të të qërë? Ku me qukë te, se hajtë unë time në kam hangu. Po ky, shku së ure ka ky, fëmija. Po të pakten, unë kam pëtësush 30 vjetë këtu. Shtetit ju kam përgjishë, me drita, me gjitha, që ka të shtetit ju kam përgjishë. Ama dhe shtetit përgjishët mu, mos me edhi në rukë madhe. Ja, ju aje është nuk... banesa e parë që u shkë sot? Po, e para ka qene ime, banesa ime e parë. Edhe serb me qenë nuk i bën këta masakra në popullin e vetë. Edhe serb me qenë. Në fakt është thënë që sot do ndryhej vetëm në magazina, po shumë që nga shumë të banesa. Jam shumë një banesë, dy, tre banesa. Rjeshtë, tre banesa. Tre banesa jenë shumë rjeshtë. Unë robot mi kanë zonë mëjnë. Nuk mund të... Nuk s'kishë ku mi quë, me nxerë jashtë ku t'i qoja. Ku t'i qoja. Ishim pra me zotin Petrit një krye familjar, shtëpjes e cilit pak momente më parë ushqem nga IMT-ja. Në këtë zonë është do zhvillohet projekti i rindërtimit dhe ndaj shtëpja radhës ishte e zotit Petrit. Nuk ka lidhur ende një marrëveshje me Bashkinë e Tiranës, apo nuk ka marrë as një bonus qeraje, ashtu si që tregoj plot dhimbje zotit Petrit së bashku me bashkëshortën. Kanë plot 5 ditë dhe ne të ftohta tetori që jetojnë me fëmijë të vegjël në mes të qiellit të hapur, pra dhe nuk kanë të garantuar nga ana e institucionit të Bashkisë Tiranë një lloj ndihme apo mbështetje për ta, ndaj dhe kanë mbetur me këtë fat. Në fakt, disa nga mobiljet, ashtu siç u shpreh dhe zotria në fjalë, kanë mbetur brenda dhe nuk kanë mundur që t'i nxjerrin. Zoti Petriti ishte së bashku me persona të tjerë të cilët po protestonin dhe kishin bllokuar rrugën e lagjes 5 maj, ndërkohë që IMT-ja, eskavatorët e IMT-s dhe forcat e rendit apo shqiponja kishin rrethuar të gjithë godinën dhe ambientet e shtëpisë ku zotria në fjalë jetonte dhe eskavatorët ekzekutuan vendimin e këshillit bashkiak, ndaj dhe në këto kushte u bën 5 ditë sot që këto persona nuk kanë të garantuar një stre, pra kanë fjetur në ambientet të hapur janë edhe me fëmi të vejgjëll. Bashkia e Tiranës nuk ka dhën as një loj marveshje, apo nuk ka lidur as një loj kontrate me këta banor, dhe këto të fundit nuk kanë marë as një qëraje në mënyrë që të strehoeshin. Ashtu si të shtreguan dhe banor, jo vetëm Zoti Petrit, por edhe banor të tjerë, në fakt edhe shtëpit me qëra janë një tjetër problematik me të cilat po përbalen pasi në momentin që shkojnë pra një pronarit të caktuar, u kërkohet 3 muaj qëraje para dhënje, në fakt dhe banorët nuk janë disa shumica, nuk janë të mundur që të kenë kaq para të siguruara dhe ndaj zgjedhin këtë lloj forme, pra që ndrojnë në ambient të hapur, edhe pse janë me fëmijë të vegjël dhe
Në këto kushte kërkojnë dhe thirrja e tyre shkon për bashkinë Tiranë, pavarësisht se shtëpia tashmë është shëmbur, kërkojnë që të ulen në bisedime dhe të firmosin një marrëveshje dypalëshe. Pra, se çfarë, si do të jetë mënyra e kompensimit dhe vlera, se si këto banorë do të kompensohen dhe në kur do të jetë pikërisht koha që këto banorë do të futen në shtëpitë e reja. Banorët janë komplet të pa informuar dhe në fakt kanë shumica për tyre, si zoti Petrit, por edhe banorët të tjera shtëpitet të cilëve ende në fakt nuk janë shembur, kanë thënë dhe kanë parashtruar disa nga kërkesat e tyre, thjesht kërkojnë dakordësi me bashkin Tiran, kërkojnë që të zbatohet një e drejt ligjore kushtetuese, të mbrohet ata nuk do të ndalen derisa të mbrohet prona e tyre private dhe do të bëjnë rezistencë deri në fund. Ato nuk mund të shpërngulen diku tjetër pasi shumica prej tyre nuk kanë të ardhura të mjaftueshme për të siguruar një streh qoftë edhe me qira. Dhe në kohën që Bashkia e Tiranës nuk u ka dhënë ende bonus qiraje, ata detyrohen që të flinë rrugëve. Por cila është detyra institucioneve shtetërore? Në këto kushte ku ata, shumica e tyre kanë dhe dokumentin e certifikatës pronësisë, ata kërkojnë thjesht që të ketë një mënyrë dakordësie me spalëve, pra të bëhet një mënyrë sa më e drejtë e kompensimit me vlerën e tregut, jo me çmim referenca, dhe ose të paktën të jepet një bonus qiraje përkohësisht dhe jo të presin dhe të jetojnë së bashku me fëmijët e tyre në këto kushte ku jemi edhe në muaj nëntor, sot është dita e pare nëntorit, dhe sigurisht që pritet që temperaturat në vijim edhe të ulen edhe mëtej, dhe këto banorë jetojnë ende mes katër rrugëve. Ndaj, nuk është dita e parë që ata kanë protestuar, sot jemi në ditën e 10, banorët kanë paralajmëruar dhe për shkallëzim protestash, ne gjatë ditës së sotme kemi parë dhe kemi ndjekur live edhe përplasjet mes banorëve të zonës, mes forcave të rendit, por edhe mes përfaqësuesve të IMT-s, ata bllokuan rrugën për disa momente dhe nuk lejuan që forcat e rendit apo shqiponjat të futeshin më në brendësi për të ekzekutuar vendimin e Këshillit të Ministrave për shembjen e këtyre shtëpive dhe në fakt pavarësisht se bllokuan rrugën ekskavatorët e IMT-s u treguan disi të shkathët nëse mund të cilësojmë kështu pasi gjetën një rrugë tjetër dhe në kohë që të gjithë banorët ishin duke protestuar, duke ngritur zërin e tyre mbi këtë problematik, mbi këtë cënim të pronës private, ekskavatorët po punonin dhe e kthyen në rënoja mundin e shumë viteve investim. Qartë. Inxhi, të falenderoj për informacionet që na përcolla. Ishim me kolegën Enxhi Musaj, e cila ndodhej me banorët e rrugës 5 Maj. Ata kanë dalë sërish në proteste dhe pas shëmbjes së banesave të tyre, ku si pas tyre asgjë nuk është në përputhje me ligjin, madje tashmë kanë mbetur dhe në qellë të hapur pa pasur një vend se ku ata do të mund të strehohen. Ndërkohë, do të vijojmë me të tjera lajme.